Bëjnë se kanë një testi që determinon rrenën ose të vërtetën. Ti po ne më kështu probleme psiqike. Absolutisht jo. Jo. Thjesht nuk jam si ti me mungesë argumente. Nuk kam hapë, nuk marr. Ata tash ata të marrin. Ju asnjë hapë se ka marrë. Ju i hani si bombona. Kisha pas shef, kisha pas shef, kisha pas shef kë mos më jap më mendi dikujt që është paranoike.